Deputet të Kuvendit Kosovës, lagja e Bosnjakëve Mitrovica është pikë kyçe për zhvillimin e ngjarjeve në veri të Kosovës. Ajo zën një hapësirë mjaft të madhe për nga sipërfaqja, mbi 1/3 e 2 kilometrave e gjysmë katror sa përbën pjesa veriore e qytetit Mitrovicës. Veriu i Mitrovicës i ka rreth 15.000 banor. Numri më i madh i banorëve janë serb për shkak se përgjatë 13 viteve atje ka ndodhur pastrimi etnik i shqiptarëve. Ky pastrim etnik ndonjëherë ka qenë vazhdim i luftës, sikurse ka ndodhur në natën ndërmjet 3 dhe 4 shkurtit vitit 2000, kur patën vrarë 11 shqiptar, 6 burra e 5 gra, ndërka gjatë atij muaji ishin dëbuar 1564 familje shqiptare me gjithsej 11364 anëtar. Kurse herave të tjera ajo është zbatuar përmes blerjes së shtëpive të shqiptarëve nga qeveria e Serbisë dhe ndërtimit të banesave kolektive për serbët atje. Përveç shqiptarëve dhe serbëve në këtë lagje banoi një pjesë e konsiderueshme e bosnjakëve dhe ashkalive, qëndrimi të cilëve përgjithsisht është për pavarësinë e Kosovës dhe për institucionet e Kosovës, si dhe i romëve të cilët duke qenë të vendosur në kompleksin autoremontit anojnë më shumë ka strukturat ilegale të Serbisë, që po ashtu janë të vendosur aty dhe numri të cilëve rritet shumë në momentet e krizave. Pas 25 korrikut, sikurse edhe në rrugët tjera që lidhin veriun me pjesën tjetër të Kosovës, edhe në lagjen e bosnjakëve të udhkryqi i tretë i rrugës kryesore, strukturat ilegale dhe armiqësore të Serbisë vendosën barrikadë dhe ndan lagjen në dysh. Në këtë lagje qytetarët jetojnë në ankth për shkak të sulmeve të kohë paskoshme, sikurse që ishte ajo e serbëve të maskuar në 3 vetura në breg të lumit Sitnica, të cilët me 28 shtator rrahën punëtorë shqiptar dhe bosnjak që po e pastronin lumin në kuadër të një projekti të USAID-it. Po ashtu me 10 tetor, serbët që ruajnë barrikadën në urën kryesore sulmuan një banore shqiptare të lagjes së bosnjakëve, Bukurie Krasniqin, e cila po kalonte urën nga pjesa veriore në pjesën jugore. Para bllokimit të urës kryesore, nxënësit e lagjes së bosnjakëve, të cilët vijojnë mësimin në shkollën Muharrem Bekteshi, e cila gjendet në pjesën jugore pranë urës dhe sallës së sporteve, kanë kaluar në për urën kryesore, meqenëse se kjo është rruga më e shkurtër për ta. Pas bllokadës, ata janë të detyruar që ta shfrytëzojnë urën e lagjes së bosnjakëve, gjë që u ka rritur shumë distancën që ata do ta përshkojnë për të mbërritur në shkollë. Shumë serbë që jetojnë në lagjen e bosnjakëve janë pjesëtarë të MUP-it famkeq dhe ky fakt është publik. Të tjerët të cilët nuk janë të angazhuar në MUP janë përfshirë në kuadër të sigurimit të quajtur SOKO apo edhe si zjarr fiksa. Sigurimi SOKO bën roje në pothuajse të gjitha objekte strukturave ilegale të Serbisë. Nga rreth 80 policë që shërben në stacionin policor të Veriut, vetëm 7 janë shqiptar. Institucionet e Kosovës kanë vetëm një zyrë për shërbime civile, për sigurimin e cilës angazhohen zakonisht 3 ose 4 policë, që kur ka trazira kërkojnë mbështetjen e banorëve të lagjes për sigurinë e tyre, ashtu siç ka ndodhur për shembull me 2 korrik vitit 2010, kur është vrarë mjeku bosnjak Mesut Xheković. Dhe tash një vit më vonë 27 shqiptarë janë marrë mbytyje prej Euleksit, nuk e din as si dëshmitar as si dyshimt, në kohën kur në fakt krimet janë shumë aktuale për strukturave të Serbisë atje. Përkundrazi, Serbia në lagjen e bosnjakëve, për dallim prej neve, e ka kuvendin komunal të vendosur në disa objekte, pastaj tash të quajtur në Ministrim për Kosovën dhe Metohi, ku e ka zyrën edhe Oliver Ivanovići, që këto institucione kanë investuar 9 vjet në të, mbrojtjen popullore, odën ekonomike serbe për Kosovën, zjarr fiksat, kuzhinën popullore, barnatorën shtetërore serbe, autoremontin e të tjera. Sipas disa regjistrimeve në lagjen e bosnjakëve jetojnë rreth 830 shqiptar, 150 bosnjak, 50 turq, 20 ashkali dhe një numër i panjohur për neve i serbëve. Mirë, po kjo lagje nuk ka as shkollë, as qerdhe, as ambulancë apo barnatore, as bank apo post, si dhe s'ka qasin televizione kablovike. Po ashtu as telefonia fikse nuk funksionon, pasi që sipas arsyetimit të zyrtarëve të PTK-s ka prishje në rrjetin nëntoksor afër kafenes Dolce Vita dhe askush nga teknikët shqiptar nuk guxon të afrohet atje për ta riparuar prishjen. Mbrëm, me 13 tetor 2011, në urën që e lidh këtë lagje me jugun e Mitrovicës, pjesëtarë të KFOR-it kanë vendosur 6 dengje të telave me gjemba, me të cilët në rast trazirash do ta bllokonin urën. Kjo do të thotë se në rast të trazirave në lagjen e bosnjakëve KFOR-i bllokon urën, me çrast pamundsohet kalimi i shqiptarëve nga jugu për në lagjen e bosnjakëve dhe as asoj banorët e kësaj lagje të lirshin në mëshirën e strukturave paralele dhe bandave serbe. Shumë banorë shqiptar të kësaj lagje kanë kërkesa për ndërtimin e më shumë se një banese kolektive për banorët shqiptar, të cilët do të mund të ndërtoheshin përmes partneritetit të ndërtuesve, pronarëve të trojeve dhe komunës. Problemi është se komuna në Veri që vepron në mikun nuk jep leje për shqiptarët, por vetëm për serbët. Ata nuk i pranojnë lejen nga komuna jonë në jug. Prej 25 korrikut, komuna u ka dërguar ndihma vetëm një herë, një pako me miell, 2 litra vaj, shpageta dhe shampon me vlerë për 24 euro. Përveç kësaj, komuna paguan udhëtimin e studentëve nga kjo lagje për në Prishtinë, si dhe ushqimin e tyre në menzën e studentëve në Prishtinë. Së fundmi komuna ka filluar rindërtimin e 4 shtëpive pronë të shqiptarëve të djegura gjatë luftës. Po ashtu, një familje me një pjesëtar me nevoja të posaçme i ka ndarë një fond prej 400 eurove për renovimin e nyjes sanitare të përshtatshme. Kjo pra është pak, shumë pak. Lagja e bosnjakëve i ka vetëm 3 banorë që janë të punësuar në polici, 2 bosnjak dhe 1 shqiptare.
Gjithashtu nga lagja e bosnjakëve, vetëm 3 prej tyre janë pjesëtarë të FSK-s. Sipas banorëve Tu nuk vazhdohet Alben, po me gjitha te po e bojnë një preashtim 30 sekonda, vazhdo. Sipas banorëve të lagjës, Bajram Rexhepi nuk ka qenë në lagjën e bosnjakëve që prej 12 shkurtit vitit 2008. Problem për sigurinë këtë lagje është edhe qarkullimi i veturave pa kur fartargash, pasi që në mungesë të tyre identifikimi i shkaktarëve të sulmeve është i pamundur. Shqiptarët në lagjën e bosnjakëve janë në lagjën e bosnjakëve sepse janë bashk, në lagjën e bosnjakëve po mbrohet shteti i Kosovës, i cili nuk po e mbron lagjën e bosnjakëve. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të Aleancës, deputeti Ardian Gjini ka kërkuar